Përshëndetje nderuar teleshikues, në këtë temë aktualitetin ne do ndalemi tek Bashkia e Mallakastërës, tek një bashki që udhëhiqet nga Agron Kaplani. Agron Kaplani është një përfaqësues i Partisë Demokratike, i cili për hir të së vërtetës ka ndryshuar faqen këtij qyteti. Jo vetëm kaq, është një qytet me një potencial të jashtëzakonshëm bujqësor dhe blegtoral, është një qytet, një bashki me 43.000 banor, të cilët kanë të lidhura shpresat me këtë bashki që neve kemi pas. Unë do të organizoj këtë lloj reportazhi, jo vetëm në zyrën e kryetarit Bashkisë, por edhe në ato që ka lënë gjurmë ky kryetar bashkie. Jemi me kryetarin e Bashkisë Mallakastër, zotin Agron Kapllanaj. Zoti Agron, unë do të filloj pa hyrje pa dalje. Keni ndryshuar faqen kësaj bashkie. Çfarë keni marrë dhe ku keni arritur? Në fakt është vërtet që ka ndryshuar pamja e bashkisë, e qytetit Ballshit dhe Mallakastër ngadalë. Në fakt kjo ka qenë prioriteti im, këto ka qenë premtimet e mia dhe sigurisht që pak nga pak jemi duke arrit qëllimit dhe duke ndryshuar pamjen e qytetit, duke ndryshuar pamjen e Mallakastërës dhe duke bërë të jetueshme dhe sigurisht që duke bërë qytetarët të ndjehen mirë dhe të mos të jenë të zhgënjur nga premtimet, por edhe nga besimi që ata kanë pas tek kryetari i bashkisë, i cili dhe kanë votuar në masivitet. Nuk e vëndëshim. Ka pasur shumë probleme me hipoteka, me legalizime, me kështu. Si e përballur me këtë sfidë? Për hir të vërtetës probleme ka pas, ka dhe sigurisht do të ketë. Ne kemi filluar edhe për shkak të përvojës time të gjatë në drejtimin e pushtetit vendor, kemi filluar me ato probleme që janë më të ndjeshme, me ato probleme të cilat janë edhe më të zgjidhshme dhe sigurisht që dal nga dal duke shkuar edhe ato probleme që janë pak më të kompleksuara për të gjetur zgjidhjen. Sigurisht që legalizimet apo dhe çështjet e tjera të cilat nuk është se janë probleme që përkasin drejt për drejt bashkisë, sepse janë disa institucione tjera që varen nga shteti. Ne jemi munduar që të bëjmë një koordinim të mirë, të kemi një bashkëpunim të mirë me institucionet shtetërore, edhe pse ndonjëherë ndahasim në vështirësi për hir të vërtetës, edhe për shkak të korrespondencës apo edhe për shkak të asaj dëshirës për të bashkëpunuar nga institucionet qendrore. Gjithsesi ne ua kemi imponuar me sjelljen tonë dhe me kërkesat e vazhdueshme, duke mos rreshur asnjëherë për të kërkuar atë çfarë është e rëndësishme, pra shërbimin ndaj qytetarëve. Ky qytet është i lidhur me naftën. Si janë raportet me uzinën, me naftën, si janë me hallet e tyre, se dëgjojmë ditë për ditë kronika televizive dhe lajme. Për hir të vërtetës, qyteti Ballshi është qytet industrial. Në qytetin e Ballshit është e vendosur e vetmja rafineri e përpunimit të thellë të naftës, pra rafineria e Ballshit, dhe sigurisht që zona përreth është zonë industriale, zonë naftë-nxjerrëse. Rafineria e Ballshit është pronë private. Tashmë ne dim se si ka shkuar kalvarinë e gjatë të saj që nga privatizimi deri në ditët e sotme ka kaluar në disa duar dhe për hir të vërtetës ka lënë shihet hidhur, qoftë për sa i përket qytetarëve, qoftë për sa i përket pagave të cilët nuk i kanë marrë dhe kanë ngelur shumë pa marrë, qoftë edhe për sa i përket taksave që kjo rafineri ka pas ndër vite detyrim ndaj bashkisë apo pushtetit vendor në tërësi. Ne jemi munduar të bëjmë më të mirën, por imagjinoje kur ty negociata të mbetet. Kur një kompani i ngelet shtetit rreth 50-60 milion euro borxh për një vit, imagjinoje nëse i ngelet 500.000 euro borxh bashkisë janë diçka e papërfillshme për ta. Në fakt për ne është ato 500.000 euro janë shumë, sepse me ato 500.000 euro ne mund bëjmë diçka për këta qytetarë dhe sigurisht që nuk kemi rreshtur duke bredh pas tyre, duke negociuar, duke u munduar, duke bredhur gjyqe pafund, të cilat heri kemi fituar dhe heri kemi humbur edhe për shkak të shumë gjërave që ne tashmë i dim,
Por edhe aty ku kemi fituar prap nuk i kemi marrë, sepse një firme apo një kompanie që falimenton, imagjinohet se çfarë do t'i marrësh më vonë. Ndryshe ka qenë historia me ndërmarrjen pra me industrinë naftënxjerrëse. Ajo pjesa dërmuese e asaj ndërmarrje është kompani shtetërore, ka pas Alpetroli. Raportet kanë qenë më ndryshe me Alpetrolin, pasi ka një rakordim dhe një përputhje në shkëmbim të korrespondencës, po edhe detyrimeve që kemi ndaj njëri tjetrit. Ka pas kompani private të cilat kanë pas disa puse me koncesion, edhe me ato kemi pas të njëjtat probleme dhe borxhe pafund ndaj pushtetit vendor, por edhe ndaj shtetit edhe ndaj punonjësve që kanë punuar gjatë kësaj kohe. Të gjitha këto halle vinë tek Agron Kapllanaj tek Kryetari. Veç kësaj ju keni dhe shumë njësi bashkiake të shtrirja në të gjithë bashkinë rreth 11, me se jetojnë dhe si e përballojnë jetën këta njerëz? Bashkia Mallakastër është një territor i hapur, në fakt është një territor përveç popullsisë, ka edhe një sipërfaqe të konsiderueshme, kodrinore, në përgjithësi është një sipërfaqe, Bashkia Mallakastër shtrihet në një sipërfaqe prej 340 km², pra që do të thotë sipërfaqja nuk është e vogël për të menaxhuar, dhe qytetarët banojnë pothuajse në gjithë të sipërfaqe, dhe sigurisht që hasin ato vështirësitë e tyre. Në përgjithësi jetojnë me blegtori, me pemtari, ullishte, frutikulturë dhe një pjesë e mirë që janë në qytet dhe rreth qytetit i kanë vash presa tek industria e naftës, si ajo nxjerrëse dhe ajo përpunuese, edhe për shkak të një kohe të gjatë që ata e kanë lidh jetën e tyre me këtë industri. Dhe prandaj shpeshherë kur kjo industri çalon apo ngec nuk punon, këtu ndihet shumë mungesa e saj, sepse në qytetin e Ballshit, në momentet kur kjo uzinë nuk punon, në muaj këtij qyteti apo zonës përreth i mungojnë rreth 30 milion lekë të reja xhiro. Pra, do të thotë që nëse mungojnë pagat e punonjësve, atëherë mungojnë blerjet në supermarkete, në lokale, në jetën e përditshme, për fëmijët e tyre që kanë shkollë. Pra, këtu është si thua një qytet i vdekur në momentet kur kjo industri nuk punon. Pas që ka 3 gjimnaze, ka dhe disa shkolla të vjeçare, pothuajse në çdo cep të Mallakastës, ka përmirësim arsimi, ka... Unë do të thoja që përmirësimi i arsimit nuk do të thotë bësh një godinë të re. Sigurisht që ajo godina e re të imponon shumë gjëra, të imponon kushtet si për nxënësit edhe për mësuesit, por ajo nuk ndryshon filozofinë e sistemit arsimit. Sistemi arsimit në thelb është një sistem që për mendimin tim kanë mbet në vend dhe për mos thënë që ne po bëjmë hapa mbrapa. Kemi mbi 25 vite që sistemi arsimit është shkatëruar. Është shkatëruar totalisht. Nuk ka vëmendjen e dur dhe sidomos edhe për sa i përket cilësia e mësuesve, por edhe vetë ajo reforma që duhet bërë në arsim. Dhe unë them që ka ardhur momenti që ne duhet bëjmë reforma radikale në arsim. Mos shohim se do të dalin X mësues pa punë, apo do të kemi disa shkolla në disa fshatra të mbyllura. Ka ardhur momenti që ne duhet bëjmë, sigurisht ka ardhur momenti që ne të krijojmë ambiente të mira me kushte të mira dhe të bëjmë transportin e fëmijëve aty ku kanë kushtet, aty ku kanë mësuesit cilësor të cilët janë të përkushtuar për fëmijët dhe të heqim dorë nga klasat kolektive si për shkollat fillore, ashtu për shkollat e mesme, sepse ignoranca sa vjen e shtohet. Dhe efektet e gjithë këtij sistemi, pra 25 vjeçar, tani sa po vinë dhe po dallohen. Pse? Sepse ne hasim vështirësi në kuadro të cilët duhet që tani të kishin dalë, të merrnin fatet e Mallakastës dhe të gjithë vendit
në dorë. Ne jemi duke mbajtur shpresat se tek ata pak nxënës apo studentë të cilët ekselent, të cilët shkojnë jashtë shtetit dhe ne presim që të kthehen, dhe në fakt është kënaqësi që të kthehen të japin kontributin e tyre në vendin tonë, por ne nuk do të harrojmë që pjesa bërthama janë ata studentë të cilët mbarojnë këtu dhe duhet mbarojnë me cilësi. Po gjithë një student të mbaroj me cilësi, të jetë një student i shkëlqyer dhe kur të dali i formuar tamam për të shërbyer komunitetit, zonës apo vendit të tij, duhet që bazën ta marrë që në klasë parë, madje që në kopësht duhet ta marrë. Se aty fillon zanafilla. Nëse në fillimet e veta ai në klasë 5 nuk di akoma tabelën e shumëzimit, çfarë do të presim ne që ky të shkojë të mbarojë 9-vjeçaren dhe të mbarojë mesmen dhe pastaj të shkojë edhe në shkollë të lartë. Pra është një vakum i madh. Ne kemi akoma kuadrit e vjetër, kuadrit të cilët kanë mbaruar para 90-s, por është një kontingjent si sapo vjen dhe po na lë në kuptimin e mirë të fjalës, janë po dalin në pension. Po dalin në pension dhe ne jemi detyruar që t'i zëvendësojmë. Ndonjëherë ushtojmë edhe në një vit punë më tepër tyre sepse e kemi të vështirë t'i zëvendësojmë, por në perspektivë ata duhen zëvendësuar. Me këtë do t'i zëvendësojmë. Kemi mangësi, edhe ata pak studentë që dalin të mirë nuk kthehen më në Mallakastër, nuk kthehen në Ballsh, sepse edhe vetë kushtet e jetesës kanë qenë të tilla, edhe pagat nuk premtojnë që ai të vijë dhe të ullet të ajoshi, pagat e pushtetit vendor sidomos janë në minimum, nuk e joshin një inxhinier ndërtimi që të vijë dhe të punojë në drejtorinë e urbanistikës, apo qoftë edhe një jurist apo një ekonomist i cili sot mund të krijojë hapësira, ka hapësira pafund edhe në ndërmarrje private ku mund marrë 2 deri në 3 fishin e pagës pushtetit vendor. Pra në këtë fushë arsimi ka ngel në vend dhe po them po më mbrapa. Duhen ndërmarrë reforma radikale në arsim dhe duhet punuar dhe gjithë duhet punojnë në fakt që ta fusim, ta kanalizojmë, sepse efektet do jenë të jashtëzakonshme. Kemi një shëndetësi e cila po ta shikosh e kanë vështirë. Çfarë ke bërë për të përmirësuar jetën, për të mos siguruar ata dy pak doktor, për të zgjidhur ato hallet e tyre? Shëndetësia në fakt nga pushteti vendor nuk ka asnjë varësi. Ne në fillim të vitit 2015 kur diskutonim çështjet e kalimit kompetencave, të kaloj kjo, të kaloj ajo, u trubëntua me të madhe, në fakt, bashkitë do të kenë këto kompetenca, në fakt nuk kanë asnjë kompetencë, thjesht vetëm kanë sa hallem tepër, por kompetencat i kanë mbajtur vetë pushteti qendror, ne na ka dhënë ndonjëherë edhe atë listë pagesën për të paguar disa, siç është sistemi i arsimit parashkollor. Dhe në fushën e shëndetësisë ne kërkuam që minimumi qendra shëndetësore, nuk flasim për spitalet, sepse spitalet do të kenë varësinë nga Ministria e Shëndetësisë, por qendra shëndetësore duhet të kenë varësi nga bashkia. Duhet të kontrollohen nga bashkia, duhet të menaxhohen nga bashkia, edhe për shkak sepse edhe vetë godinat e tyre janë prona e bashkisë. Por ne kemi infermier apo mjek në përfshatra të cilët nuk shkojnë. Shkojnë një herë në javë apo edhe 2 herë në muaj. Kemi infermierë që e ka qendrën shëndetësore pra ato ambulancën, qendra ambulative në fshat, por shkon qytetarët, banorët e atij fshati shkojnë dhe i bëjnë gjilberat në shtëpi injeksionet, pra në shtëpinë e infermierës. Jo, në shtëpinë e infermierës do të shkojnë atje, ose infermierët do të shkojnë në shtëpinë e qytetarit se nuk rri. Pra e ka për detyrë që të rri. Nëse do ta kishim nën varësi dhe nën kontroll, ne atëherë do të ishim më afër. Pse? Sepse ne e kemi ato allkatona që mund të ta kontrollojmë më shpesh. Kemi kryeplejt, kemi antarët e plesive të lagjeve, por kemi domethënë banorët për çdo gjë ankesën e parë vinë e bëjnë tek pushteti vendor. Edhe për një infermier, edhe për mjekun, edhe për atë elektricistin e OSHE-s, s'kemi lidhje fare, edhe për mësuesin që nuk sillet mirë me nxënësit apo nuk jep mësimin e dur, pra të gjithë ankesën e parë vinë e bëjnë tek bashkia. Dhe prandaj them që një pjesë e mirë e këtyre do të ishte mirë që të ishin në varësi të pushtetit vendor.
Ashtu si që ka dhe Evropa në fakt. Evropa perëndimore në përgjithësi, arsimi varet jo vetëm ai parashkollor, po arsimi nëntëvjeçar është në varësi të pushtetit vendor. Thonë që Agron Kapllanaj është një ekonomiqar i zoti, një ekonomiqar i kujdesshëm. Ato 2 lekë që grumullon nga këta biznese me sakrificë, me kështu, i ka investuar për të bërë një kënd sportiv, për të përmirësuar jetën e njerëzve, për të përmirësuar infrastrukturën, për të përmirësuar orarën e ujit. Në fakt, detyra e një kryebashkiaku kjo duhet jetë. Një kryebashkiak do të thotë që do të jetë është ai kryefamiljari i asaj familjes madhe, i cili duhet që me kujdes të menaxhojë çdo të ardhur që hyn në shtëpinë e madhe, pra në bashki, dhe ajo të shkojë aty ku duhet dhe aty ku është më e ndjeshme edhe më e nevojshme nga qytetarët. Unë jam munduar që e pare punës të rris performancën e bashkisë, pra të rris të ardhurat. Ke bërë një bashkë? Të rris të ardhurat, sepse të ardhurat, nëse ti nuk ke të ardhurat, atëherë nuk ke çfarë të shpërndash. A di që autoriteti i këtij qyteti është bashkia? Dhe sigurisht që nga 2015, duke marrë të ardhurat në total të bashkisë Mallakastër dhe duke i krahasuar ato me të ardhurat në total po të bashkisë Mallakastër ose do të thoja të bashkisë Ballës dhe të ish njësive vendore, ato janë dyfishuar gjatë këtyre 3 viteve. Pra, një dyfishim do të thotë dyfishim të punëve, dyfishim të investimeve, pra dyfishim të shërbimeve ndaj qytetarëve. Dhe ne nuk do të rreshtim së të kërkuari. Ne sigurisht që kemi vënë rregulla strikt për të paguar taksat, për të mbledhur të ardhurat, kudo që janë ato, sepse pak na pak mbushet ai thesi i arkës bashkisë dhe pastaj ne në fund vitit bëjmë planifikimi për vitin pasardhës dhe kuptohet, domethënë çka kemi mbledhur këtë vit, ne mendojmë që të mbledhim diçka më tepër vitin e ardhshëm dhe parashikimet janë ato që ne mendojmë për të bërë. Në gjithmonë edhe duke bashkëbizetuar dhe duke marrë edhe mendimin e qytetarëve se ku mundet të investojmë dhe ku është më imediate. Prandaj këto të ardhura këtu kanë qenë. Nuk janë mbledhur një pjesë. Janë keq menaxhuar një pjesë, por unë do të them që të ardhurat, taksat që mblidhen nga qytetarët, kanë filluar të shkojnë aty ku ato kanë vendin. Kanë filluar të kthehen në shërbim ndaj qytetarëve dhe shoh që qytetarët jo vetëm që janë ndjen mirë dhe janë të gëzuar që nuk po zhgënjen dhe një herë tjetër, por ato taksa që kanë për të paguar shoh që nuk rezistojnë, por sa herë që vinë dhe ne kërkojmë që për marrë një shërbim duhet të pagojnë detyrimet, shkojnë dhe i pagojnë ato me qejf, vetëm se këto taksa ata e shohin që po kthehen shërbim ndaj tyre. Për ta mbyllur këtë intervistë, jemi në një vit që duhet përgatitesh për një raund tjetër edhe një përballje të fortë, por edhe një sfidë që kemi. Në fakt, jeta jonë kështu shkon, në çdo 2 vjet, çdo 4 vjet, ne kemi raundet të një pasnjëshme dhe në fakt kjo na është bërë si rutinë tani, nuk është se na impresionon shumë. Ne kemi zgjedhjet e pushtetit vendor vitin tjetër. Unë kam punuar, jam munduar, kam edhe një vit akoma në fakt, unë kam zbardhur faqen të qytetarëve mallakastriot në fakt dhe sigurisht edhe të strukturës e cila më ka besuar dhe unë absolutisht jam shumë mirënjohëse Partisë Demokratike dhe kryetarit saj tek përbesimin që patën te unë dhe sigurisht që ata morën premtimin se unë nuk do t'i zhgënjeja dhe sigurisht që fitoria ishte një dhuratë për ta, por në fakt jo vetëm që duhet fitosh, por problemi është që fitoria duhet mbajt dhe fitoria mbahet me punë dhe me shërbim ndaj qytetarëve. Unë këtë punë jam munduar ta bëj dhe të bëj më të mirën dhe sigurisht do të vazhdoj deri në fund. Pastaj janë strukturat e Partisë Demokratike ato që do të vendosin dhe sigurisht që pasi të vendosin strukturat e Partisë Demokratike janë qytetarët ata që të bëjnë vlerësimin dhe do të votojnë. Unë të falenderoj që diskutuam bashkë. Unë dan zëri, puna jote shikohet me sy, po preket edhe në Tiranë. Faleminderit. Unë ju falenderoj edhe ju që bët rrugë të gjatë dhe erdhët në Mallakastër. Mallakastra është mikpritse dhe sigurisht që nëpërmjet jush punët që bëhen në Mallakastër
do të përcillen më tej këtyre mediave lokale, pra do të shkojnë edhe deri në media kombëtare. Ju falenderoj juve.